bëhet dua për të vdekurin ditën e 52 që ndodhet në dhe. Është një tradit të kënjërzit që të vdekurit i kushtojnë disa dit më shumë rëndësi se në kohët e tjera. Për shembul, dita e 7, dita e 20, dita e 52, 6 mujshi, viti, i kushtojnë rëndësi të vdekurit, i bëjnë nëj me vlut, i bëjnë nëj hal, e ku t'i gjon, duke menduar se kështu do t'i bëjnë dobi të vdekurit. Po pse pikrisht tje dita e 52 pytja tani? Pse pikrisht do t'ishte dita 52 për t'bo dua për të vdekurin dhe mos t'ishte 51? Dhe pse 51 dhe jo 50? Dhe pse 50 dhe jo 29? Dhe pse 29 dhe jo 69? Dhe pse 69 mos t'ishte 35? Qësh ky përcaktim? Kush ka të drejt të përcaktoj data që t'konsiderohen si ngjarje të jashtëzakonshme apo si raste të veçanta, askush tjetër përveç Zotit. Kështu që 40-ta, 52-ta, 6 muaj, viti, java, 7 ditësh, gjitha këto janë risi në Islam, risi, bidate. Po dikush thotë, po jo, po hoxhallarët i kanë bërë dhe kanë prezantuar. Unë flas çfarë thotë feja islame. Nëse dikush për hoxhallarëve e ka bërë, është njëri prej dy njerëzve. Ose e ka bërë dhe s'ka ditë gjosë që apo bon, ignorant, dhe fatkeqësisht me rëndin e komunizmit dhe me periudën 35 vjeçare që s'kishte mundësi që njerëzit shkolloheshin fe, njerëz të tillë kanë dalë shumë në pa, ky mund të ishte tipi i parë, i pa ditur, ignorant, hajtë mos mua prish njerëzve, e bojte, duke menduar, për duke kujtuar se ndoshta është prej fejës, pra ignorant, ose mund të ketë qenë njëri që shfrytëzonte rastin për të pasuruar mbi ignorancën e njerëzve. Dhe ka të tillë, fatkeqësisht, njerëz që shfrytëzojnë ignorancën e njerëzve për të pasuruar. Ta, grupi i dytë mund të ketë shumë pak, ama ka pas dhe të tillë. Dhe pjesa më e madhe mendojmë, e kanë pas thjesht pun tradite apo pun ignorance dhe Allahu e din më së miri.